ku tjetër kjo ëndër përveç se tek Andorra's Palace. Gëzuar. Përshëndetje të gjithëve. Jemi përsëri këtu te Andorra's Palace dhe duke marrë parasysh që dy javë të fundit gjithë miqtë mi të së diellës bën namin të ky vend dhe për bukurinë e këtij vendi, unë vendosa që kësaj radhe Gjira Style ta sjellë këtu me ndihmën e mikeshës time, Fioralba Kryemadhe, e cila sot do bëj këtu një photoshooting. Për më shumë le ta ndjekim. Vendi është shumë i bukur, shumë romantik, sidomos për tani që është sezoni i dasmave dhe nuset mund të gjenin çdo këngë të mundshëm, edhe me dritë natyrale mund të xhirësh foto me telefon, shumë bukur, jo më me aparat profesional. Edhe për më tepër, nëse ja shohim të pjesën e skulpturave, kolonave, pjesën brenda kemi më shumë pikturat murale, domethënë mund ta gjejmë veten në shumë pjesë dhe në këngë të ndryshme. Nuk ka njëri në showbiz që unë nuk e njoh nga afër, vetëm ti më ke shpëtu. Kush je ti, Fioralba? Unë kam nisur fotografinë që në lice, kam parë liceun për pikturë dhe fotografi, pasaj kam vazhduar Akademinë e Arteve për Multimedia, pikturë dhe fotografi që përfshinë gjitha mediave. Si të duk, do më thonë i gjithë kjo Andorra's Palace. Po është interesante, sepse dhe ambientet brënda janë ndarë në bastë të dhomave, për shumë në që se shojmë këtu është preferuar më shumë ngjyra gold, që është pak më rezerv dhe më private. Pjesa e hyrjes është më me ngjyra që tjetë më mirëpritse, besoj, për të ftuarit dhe dasmorët. Është dhe pjesa brënda që është afresku i sipërm, që kryon atmosferën. Faleminderit shumë, Fioralba, që ishe pjesë e Gjira Style. Shihemi sërish të djelen tjetër tek Andorra's Palace.